Pas 30 vitesh Shqipëria mund të eksportoj kafshë të gjalla dhe mishë të imtave drejt Serbisë. Pas negociatave me palën serbe të ministrit të bujësisë Niko Peleshin, nga sot njoftohet se blegtorët shqiptar mund të çojnë drejt tregut serb në çdo kohë kafshë të gjalla, të llojit të imta ose mishin e dhenve dhe dhive, pasi certifikatat shëndetësore janë në fuqi dhe janë përcjellë në pikat e inspektimit kufitar të Serbisë. Eksportuesit thonë për Klan Plus se ky është një hap i rëndësishëm që do t'i sjellë Shqipërisë miliona euro. Do të sjellë zhvillim ekonomik për fermerët shqiptar, edhe për industrialistët shqiptar, pasi Serbia është importuese e mishit të timtave dhe nën produkteve. Shqipëria ka mundësi, ka potencial, pambarësisht se në muajt e fundit de facto është vënë re një rënje e stokut të baktive timta. Presidenti i Qendrës së Eksporteve Shqiptare Alban Zusi shpreh se do të nisin më njëherë provat për të eksportuar drejt Serbisë. Ne kemi produkte të cilat mund të eksportohen dhe shumë shpejt çështja e javës do të kuptojmë nëse kjo funksionon apo jo. Pas këtij hapi eksportuesit kërkojnë edhe hapjen e eksporteve për qumshtin dhe nën produktet e tij. Nëse do kemi edhe marrveshjen edhe për nën produktet, atëherë kjo është një mrekulli. E nëse nga pala serbe në vijim do të ketë ndonjë rast të ndalimit tendencioz të eksporteve të kafshëve të gjalla apo mishit të imtave nga Shqipëria, Zusi thotë se qeveria shqiptare duhet t'ia kthejë në të njëjtën monedh shtetit serb. Përdori përsëri parimin e reciprocitetit që nëse pengesat do të ngrihen artificialisht mbi eksportet shqiptare, atëherë edhe Ministria e Bujqësisë të reagojë duke krijuar të njëjtat barriera ndaj importeve të këtyre vendeve. Sipas Ministrisë së Bujqësisë në Shqipëri mbarështohen rreth 3 milion krer bagëti të imta dhe eksporti drejt Serbisë është hapi i parë drejt çeljes së eksporteve drejt BE-së.